Ta shë tri javë po i lëtë kulosin e po kujdeset për to paguzuar të ashfrydzoj qumshtin. 23 nga 33 lopët e fermës së familjes Regjepi në Mikushnisë të Skënderajt janë infektuar me brucelozë. Pronari ankohet se edhe djali i tij është infektuar ndërsa shumica familjarëve kanë simptoma, por institucionet nuk po i marrin kafshët për t'i zgjësuar. I kemi barkulat këtu, këna prit, është refuzuar, në kam djalin e marë, edhe kena simptoma, thuje 4-5 antarë familjes i kena simptoma që jena me këtë. Kryetari Skënderajt Fadil Nuraj tha klanit në telefon se agjencia e veterinarisë është vënuar për intervenim në këtë rast, edhe pse komuna e ka lajmëruar moti. Mirpo nga AUV thonë se kanë shkuar 3 herë për t'ja zgjësuar lopët në Kotor, vendin ku e ka caktuar komuna, por nuk janë lejuar nga banorët. Njëri automjet u kthye mbrapsht edhe të dielën. Është hera tretë që ne po provojmë të kryejmë zgjësimin, por nuk po arrijmë për shkak se në lokacionet që po caktuan nga komuna po pënguhen nga banorët e zonës. Kotorrasit s'po lejojnë groposin e lopëve këtu. Ndot ambientin, shkakton pasigurinë shëndet, edhe që osja me keqe, bulist, kushëtan. Që jem kosh kushina me ta, 4 bunore i kanë në kitë pjersinë këtu. Kësi përvoje thonë se kanë edhe pas groposjes së pulave të ngordhura nga vërshimet në të njëjtën hapsirë. E bënorin si ka infektim, tash na asim që lajmë, asim që pim. Kryetari Nura tha se të hënën do të bëhet sërish një vlerësim dhe lopët do të asgjësohen në Kotor, kurse AUV shprehet e gatshme ta kryej procesin posa të ketë kushte. Krejt këtu pun familja Regjepi po kërkon të kryhen më shpejt që të mos pësojnë edhe më shumë në shëndet.